Pas plagosjes së dëfish në një lokal në zonën e tregut elektrik në kryeqytet, policia ka shpallur në kërkime dhe dy persona të tjerë që kanë ndihmuar Aldo Gjinin të largohej pas krimit. Në kërkim janë shpallur 25 vjeçari Njazikulla dhe Besart Pashka 22 vjeç. Sipas policisë, këta persona kanë ndihmuar të largohet me një automjet shoku i tyre, Aldo Gjini. Ky i fundit është shpallur në kërkim nga policia pasi mbrëmjen e së shtunës, plagosi me armë 32 vjeçarin Altin Gjoka dhe shokun e tij Jetmir Marashi 28 vjeç. Shkak për plagosin e dyfisht u bëp një përplasje me makinë dhe autori, për të sqaruar, shkoi pranë një lokali së bashku me dy të rinj që mbetën edhe të plagosur. Gjini është një emër i njohur për drejtsinë. Ai rezulton në kërkim ndërkombëtar prej shkurtit të 2021 për një plagosje të ndodhur nëntorin e kaluar në Luksemburg, ndërsa në vitin 2016 u arrestua në Itali së bashku me dy persona të tjerë për trafik të lëndëve narkotike.